Arti Darsi Gjirokastrit ka shijuar mbrëmjen e djeshme vepra të njohura të muzikës instrumentale botërore, të cilat erdhën në tingujt e violinës interpretuar nga 16-vjeçari Sarandiot Martin Xuxhi, artisti që studion në Londër ngjiti në sken pjesë të kompozitorëve Felix Mendelssohn, Pablo de Sarasate, Christian Sinding e të tjerë, duke shënuar edhe recitalin e dytë brenda një kohe të shkurtër. Bëra dy koncerte recitale. Edhe ndihem shumë i emocionuar me publikun. Mendoj të rikthehem prapë në Gjirokastër me një koncert prapë më të madh, edhe publiku preka shumë nga publiku sepse ishte shumë i qetë edhe i ndjeshëm. Me të në skenën e teatrit Zini Sako u ngjit edhe një herë pas shumë vitesh, si atëherë kur ishte nxënës i liceut artistik edhe jati Genti Xuxhi. Kemi ardhur tre brezat, me babain dhe me Martinin, djalin ton, i cili studion në Londër për violin, dhe vetëm të befasuar nga publiku, nga ajo qetësi dhe nga duart rokitit e tij. Për gjatë gjithë performancës, Martin u shoqërua nga pianista gjirokastrite Mimoza Çabeli, e cila si shprehet e priti me kënaqësi ftesën. Ishte një kënaqësi shumë e veçantë ky koncert sot, me këtë publik të mrekullueshëm, me Martinin, solist në violin, një fëmijë shumë i talentuar. E kam bërë me shumë dashuri këtë koncert dhe me një kënaqësi të madhe prita propozimin e babait të Martinit për të luajtur, për ta shoqëruar Martinin sot. Është koncerti i dytë pasi i pari ishte në Sarand, por ishte me vërtet një mrekulli. Pjesë e koncertit me stinguje të dashurisë u bën edhe artistët e vegjël Gjirokastrit, Nicole e Florence. Unë performova me këngët When I Was Your Man në piano dhe You Know I'm No Good nga Amy Winehouse. Jam shumë e lumtur që këndova në një koncert të Martinit dhe dua të bëhem si ai kur të rritem. Jam shumë i kënaqur që isha prezente në këtë ditë, dua të ndjek gjurmët e Martinit dhe të bëhem një pianist i famshëm. Aktiviteti u përshëndet edhe nga prefekti qarkut Odise Kote. Pam që spektatori ishte shumë i qetë, nuk piptinte asgjë. Në fakt, kjo është autoriteti, integriteti dhe magjia e artit të vërtet. Dhe magjia e artit të vërtet që i bën të heshtin gjithë të tjerë të sovi Martini Mimozën e gjithë të artistë. Aktiviteti u mbështet nga Bashkia Gjirokastër.